Pas Ledianës, Mevlani zbulon për cilën nga konkurentet do të bëjë një këngë. Duke mos patur fatin të gjente dashurin në edicionin e shkuar, Mevlan Shapa vendosi të bëhe pjesë edhe në këtë sezon të ri. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sot në ditën e të dashuruarve, e vetmja vajzë që nuk mori dhuratë nga djemt ishte Fiori, e cila u shpreh zhgënjur nga Aldisi, pasi duket se dhuratën e ka pritur nga ai. Ndërkaq Mevlani ka marrë fjalën dhe është shprehur se nuk e dinte që sot ishte Shën Valentini, por do ta surprizoj Fiorin me një këngë.